istikfarja ato. Me thonë shpesh estakfirullah. Din punti, puna, angazhau me dur, me goj thuj estakfirullah, me goj s'punan, apo, andaj puna dhe me goj, edhe me zemrë, thuj estakfirullah. Allahu Gjellewala, përmen, shikak kyshkak, nuk është i ri, pej Nuhit Alisam, gjithë kyshkak u konë sebep, që njerëzë me i ushtu pasu një estikfarja. Nuhi Alisam, do në masa demit a zonë, a ju konë pegamberi parë. Pa Allah alem, sa mi vjetë që në vëmë, apo? Ka thonë popet vetë, fëkull të stakfiru rabbekum, innehu kena gëfara. Ju thash, o zotë popet temë, thunë e stakfirullah, se jo falë zëtë gjunahat. Pa jove që ju falë gjunahat. Innehu kena gëfara. Jurë sili seme e alejkum midrara. Edhe, ju zbret shi me bëllëk. Nënë, bujësia lëllëzën, shi, s'ko atatësi. Ju thunë e stakfirullah, unë shi shi. Pa jo shi që merë vërshime. Jo, jo, shi që prek rënjët e bimve, e qelën ato, e Johani fritët e tyne, që si shi jo ato. Jurë si lisëma alikum midrara, o ju mdit kum bi emual, vëllahi ajat maj qartë, si dilin pik dita ato. O ju mdit kum bi emual, ju thash thune e stakfirullah, e Allahu ju mdit kum bi emual, ja ushtën pasunin ato. Qështu Nuhi tha, Allahu fjallët e Nuhit, mas qindra mila vjetë, për i përmenë në Kur'an. Me një liber që kome me din kiamet. Në në këllë ligjë, këllë shkaku është i pandrishushum. Tek ligji, tek norme e shkaku dhe pasojës. Thuja stakfirullah. Thuja stakfirullah. Psa nuk i për çka me thonë stakfirullah? Po për çka dush kemi thonë stakfirullah? Për çka dush kemi thonë? Andaj, edhe më spaqëm gjunahe, e kushtimisht, apo? Balë që te e para tek shukri. Po hanë begati, po shëzën begati, e mirë njoja, ku është pagesa? Tu ke pati apëton me, ha? Me flajt në hotel me 5 yje, e me pagu 2 euro në autën. Ku ke pati kështë e ulatën? Në dy një është të në këtu begati, të në këtu mirësi, katë cilë është i begatum, edhe, elhamdulillah, po a që kaqë? Ku ke pati, kaqë lirë me pagu, ulatën. E gjithë në autën kanë e të u falë, edhe ka unë së ne paguje, zotë, që ka që në mujta, tjertë, falma, Muhammedi s.a.s. Pa ndaj atë pjesën që së ne mbushu me elhamdulillah, apo e mbushu me, e stakfirullah, këmërsi Allah Gjallavala. A do të mbetit hapsire pa mbushur të elhamdulillah, po shumë, e që me bët është na, mbushu me e stakfirullah. Allah pot e pranaj që shtopë. Kjo e rahmeti Allah Gjallavala. Andaj është sebep, ka thonë Allah Gjallavala, ju mdit kum bi emual, më benin, edhe me pasardhës, istikfar është ilaq edhe për shtimin e fëmijëve, pasardhësve. Jo veç në kuptim numerik, po dhe kvalitativ edhe cilësor. Edukimi i fëmijëve është i lehtë me estakfirullah. Nuk është fjala estakfirullah kaq e thjeshtë, ka ndikim madh tek Allahu xhallahu xhelaluhu, nëse dina si me e thonë dhe shpesh herë me e thonë. Dhe kjo është i qartë, se kjo është për sebepeve që ndikojnë.